Presidenti i Dumës Shtetërore të Rusisë, Vjaçslav Volodin, tha se në Serbi po luhet një skenar i njohur i sjelljes në pushtet të kukullave perëndimore. Sapo Washingtoni dhe Bruxelli nuk arrin të sjellin kukullat e tyre në pushtet në vende të tjera, gjithmonë shfaqet një skenar i njohur. Ata fillojnë të flasin për parregullsinë në zgjedhje dhe mosnjohjet e rezultateve të tyre. Njerëzit nxjerrin në rrugë dhe përpjekjet për gru shteti janë të organizuara, shkroi presidenti i Dumës Shtetërore të Rusisë. Autoritetet serbe duhet të mbrojnë vullnetin e popullit të tyre, përndryshe vendi mund të zhduket, thoi ai. Volodin shtoi se në çdo vend që mbron pavarësinë e tij, mbron interesat dhe vlerat kombëtare, përballet me sfida të tilla dhe tani kjo po ndodh në Serbi. Ai përmendi se në zgjedhjet e jashtëzakonshme parlamentare fitoi koalicioni i presidentit aktual Vučić, dhe ato në të cilat mbështesin Washington dhe Bruxellin, populli nuk i mbështeti.